Për Edward P, ekspert amerikan i politikës së jashtme dhe lektor në Universitet Washington dhe Brukseli ndajnë fajin për krizën se ka një absurditet në sanksionimin e një aleati demokratik në Prishtinë, ndërkohë që mirëpresin një autokrat manipulues, pro-rus në Beograd. I pyetur nëse ai beson se Albin Kurti nuk është fajtor për situatën e krijuar, dhe se SHBA-së dhe BE nuk duhet të përgjigjen me masa refuzimit të tij për të përmbushur kërkesat e tyre, eksperti amerikan deklaroi. Është interesante që Kurti kritikohet tashmë nga shqiptarët për çastjen e tij ndaj SHBA-së dhe BE-së. Veriu, të madje edhe ndaj serve të Kosovës, opozita të gjithë partitë të plus një pjesë e madhe e medjave dhe shoqërisë civile janë të zemëruar me Kurtin, jo vetëm për shkak të ndarjeve të brendshme, por edhe për shkak të ashpërsisë së tij ndaj serve të Kosovës dhe qëndrimit të tij në Veri. Sipas Josef, politika në Kosovë nuk është gar se kush mund të jetë më i ashpër ndaj serve. Për kundrazi, opozita akuzon Kurtin se ka tjetërsuar pa nevojë SHBA-n dhe BE-n për shkak të veriut. Në përleshjen e pafalshme të javës së kaluar në parlamentin e Kosovës, shohim armiqësinë e fortë që ekspozon në opozit. SHBA-ja dhe BE-ja ndajnë fajin për situatën për shkak të mënyrës se si menaxhuan dinamikën e ngjarjeve për muaj të tërë. SHBA-ja dhe BE-ja janë mjaft ashpër ndaj Kurtit, por prej muash lejuan provokimet e Vuçit. Kjo u pa qartë gjatë dhunës 29 majit ndaj KFOR, megjithatë Vuçit u vlerësua si partner. Kurse Kurti fajtor kryesor për SHBA-n, BE-n dhe NATO-n, kjo është e pafalshme, thekso ekspert amerikan.